Ishulli Palawan në Filipine. Është votuar më shumë se njëherë si ishulli më i bukur në botë dhe sigurisht më i frekuentuari. Pamjet që ofron ky vend janë thjesht mahnitshme. Vizitorët preferojnë natyrën, jetën egzotike dhe sidomos pamjen e ishullit dhe ngjyrat e rradha që e pushtojnë ku perëndon dielli. Aty ngjyrat janë kaq intense dhe të ndezura sa të duket vetja sikur je brenda një pralle. E rrethuar nga laguna dhe pyje të virgjëra, kjo perle fshehur është aksesibël vetëm me avion ose anije. Po sigurisht kjo s'duhet ju ndaloj për të vizituar këtë ishull ma gjepës. Blue Lagoon, Island. Nëse jeni në kërkim të magjisë dhe ndoshta parajsës, atë mund ta gjeni në Island. Imagjinoni një mbrëmje të ftohtë dimri, ju jeni të mbuluar nga ujë ngrohtë që arrin 39 gradë dhe para jush në qiell keni këtë pamje. I vetmi vend në botë i rrethuar nga bora, i cili ka laguna termike me ujë të ngrohtë dhe si pamje magjike në qiell ka aurorat boreale, të cilat krijohen si pasojë përplasjes së magnetosferës me era solar. Rezultati, ky spektakël ngjyrash qiellor të cilat do ju japin qetësinë dhe magjinë që ne të gjithë kemi nevojë në këtë jetë. Parku Nacional Zhangji Danxia ndodhet në Gansu në veri perëndim të Kinës dhe zënjësi përfaqe 518 km shkatror. I njohur për ngjyrën e çuditshme të shkëmbimeve të tij, është votuar nga mediat botërore si një nga tokat më të bekuara në Kinë. Ata janë formuar si rezultat i bashkimit të rërës me minerale të tjera për 24 milion vjet me radhë. Fal erës dhe shiut që kanë shërbyer si skulptor, forma e këtyre shkëmbimeve është vërtet e veçantë. Nga viti 2004, parku fal veçantisë të tij është i mbrojtur nga UNESCO. Kopshti Kökenhof. Planifikoni të vizitoni Hollandën? Një këshill, hajdini në pranverë. Duhet patjetër të vizitoni Kökenhof, ku do të përjetoni pamje të mrekullueshme të tulipanëve holandez dhe luleve të tjera për cilat Holanda është e njohur. Kökenhof është kopshti më i famshëm dhe më i gjerë në botë dhe ndodhet afër Amsterdamit. 7 milion lule mbillen çdo vit aty. Kopshtet e tij tregojnë një koleksion fantastik të tulipanëve dhe orkideve, trëndafilave dhe shumë luleve të tjera. Ky spektakël ngjyrash dhe aromash thjesht do ju lëri pa fjalë. Pamukkale. Një nga vendet më interesant në botë, jo vetëm për bukurinë magjepse të formacioneve gjeologjik të saj unik, por edhe për rënojat historike. Ky vend njihet kryesisht për pllaja të bardha, ku rrjedhin ujëra të ngrohtë të pasura me karbonat kalciumi dhe kripra të ndryshme. Në veri të kësaj mrekullie ndodhen rënojat e qytetit të vjetër të shenjtë Hierapolis. Sot ai ka marrë emrin modern Pamukkale, kështjella prej pambuku, për shkak të kriprave të bardha. Ky vend ka 17 burime dhe në disa prej tyre temperaturat arrijnë deri në 45 gradë Celsius. Temperatura normale e ujit është 36 gradë dhe shërben për kurimin e shumë sëmundjeve ose infeksioneve të ndryshme. Një vend i mrekullueshëm për t'u vizituar.